se natën po e kalim flak, me këngët që ne i kemi në gjak. Në fund të botës mund të shkoni, këngë të bukura dhe gjoni, po si me këngën shqipe nuk këndoni, o si me valet tona nuk valzoni. Për një si ta kishkoj meri në thim, e për një tango deri në Argentin. O vale bukra bota ka, tango rumba qa qa qa, po si me valet tona jo nuk ka, o si kur valet shqipe jo nuk ka. Opa, opa, me shublaka, shqiptare, shqip, shqip me këngët shqiptare. Opa, opa, me shublaka, son të natës si del plaka. Ajde shqipe, son të dolim, nga një gotë të krejta kalim. Shqip, shqip me këngët shqiptare, shqip, shqip me këngët shqiptare. Si ta kishkoj meri në thim, e për një tango deri në Argentin. O vale bukra bota ka, tango rumba qa qa qa, po si me vale tona jo nuk ka, o si kur vale shqipe jo nuk ka. Opa, opa, me shublaka, shikues të dashur, mirë se erdhët edhe një herë në Show-un më të ri. Udhëto me mua, mu më rahise me hapë emisionin, atë të ftojmë ata të cilët janë më të mirë për këtë punë, Orhanin dhe Gentën. Awin, awin! La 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 la! Kemi, përshëndetje! Na, misafirta, moderator tash. Mirë. Atër ne kemë duke sot të bësot moderator, në misa firë për ullëm e. Mirë, që fandiri me që misa firë? Une tash kushion ma të mirë për këtë pun piftoj, se une nuk e kom këtë zanat. Po, ti edhe këtë zanatin e mirë, po e bon këtë pun. A duna mullë qdo, a? Edhe kongën e mirë, edhe punë e moderatorit e bënë e shumë, kështu që po më duke se je prej këngëtore pak ma atral, që kemi po edhe din me prezentu edhe din me këndu, kështu që duke se konkurentin e arshëm. Konkurentin e arshëm, ne ke emrën se do të ashtin e si moderator. Mase do të bëtë lajmë. Faleminderit shumë për këto fjallë, për dy ekspertve që e boni këtë punë shumë vjetë. Edhe se dita është ju e vlerësoni mas mirëti, po nëse ja që lova në i pak, faleminderit shumë. Po, me që ti jeton edhe me një prezentuese shumë të mirë, që nuk e kemi pakove të fundit në ekran, edhe shpesoj që të ashojmë shumë shpesh se është prej prezentuese e cilë është ka pasur goxha impakte tek publiku, ja kam pëlqyer tek publiku, është fjala për Zanën Xhavelin, është bashkëshortja juaj, kështu që Zanën të e pasë shpesh si moderatore, edhe dëve. Jo, po kish më ra me një përfundim shumë të mirë edhe me një emision ndoshta shumë atraktiv. Atë ka shumë dhe me mendje, impakte si puna, si puna e kirurgut, ndoshta kjo i bjen, ta shdo me thonë që ki ka shumë shpesh ata fëmit e kirurgve, i thujnë, a, ti e ki babën kirurg, po zdo me thua që jetë mje prej njerëzit, din kirurgu, po si do shtjetë, falimderi shumë, po më ka shku menja, njëherë do t'a sfidoj vetën, mirë po ndoshta është shumë herë tash,
për me pas nështë ta një emision të timin. Qëfar formatu, nëse ka mundësi me, me dit pak ma olësisht, po, dhe to e Niki. Po, da të bësh lajmë, dhe shme që bënëm këtë mua bitë, da në më po. Lajmë që se se. Po, formatin, qëfar e kom pas, gjithmonë e kom pas një mendim që me qenë një format me muzikë, normalisht, me u gërshetu, me qenë një night show, jo me qenë ditën, diçka ndonjë emision, edhe me qenë me kolege, me pas shumë muzikë, me pas shumë muhabet mirë, edhe me pas normalisht edhe pjesë tjera ku ka me pas edhe atraksionin, ndoshta brenda emisionit. Po ato ku mendu që është shumë shumë herë tashme. Ai mungojnë me... tregut tonë neke emisione të tilla, formate të tilla, fakt. Mendoj që një talk show i mungon një, një format të tillë, po jo me qenë talk show standard, okay. Me tema shumë serioze, po unë e kom mendu me tema ma mos e qenë më shumë se ideja të shkoj. Ska një ide, unë nëse bon një push, lirish në ta bon, unë e nina mirë pak tënë që e sho dikon, edhe shiqoj dikon në natë format ndoshta. Po në jetë ndoshta ndo njëherë e kisha sfidu vetën me një format të tilë të emisionit, po përmdu këtë që është herë tash. Po, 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 e kongë që sa e dëgjumë është kongë projektit më i ri, edhe kjo e tamam është përmdu këtë në basë, nuk ishte u lansuar gjatë kohë sa patëm kampionatit dhe ishte tamam e gjeti ma, është jo momenti, po shpërtimi ma i mandë, është a erdhe në kohën ma të mirë. A ishte kjo rastësi, apo... Planifikuar. Ishte një rastësi, une, kure bënëm në Kongën, pak për shaka, une e thash që Gjerdoni e ka po klipin tem, edhe mund e ka dojlë me granitin edhe i kam vërë Shqiponin. Po për shaka, une nina jazë e kënish mirë që për e të parë Shqiponia jo në dy krenore u bu temë botërore, dhe më thonë, edhe, edhe marketingun matë madhë që ju ka bu në do njëherë, duket nuk besoj që ka pas shans në mënyrë tjetër edhe me pagu miliona, miliona që ke mujtë me nga bona marketingu. Ka qenë pikresht do të thotë kjo kampionat botëror në Rusia 2018. Definitivisht. Edhe rastësi ishte që na e bom kongën Shqip-Shqip, që në kupton që ma mirë se Shqip s'ka. Edhe në klip, une moment merd me bo Shqiponjen, edhe pastaj edhe statistat që ishin në klip, edhe ata e bonë në gjithë, edhe kur pas disa dite dulë që lipi, kur pas disa dite ishte ndeshja e famshme mes Kosovës edhe edhe Serbis, a? Apo? Po, po. Po, mes Kosovës edhe Serbis. Jo, jo. Zvicrës po, edhe... Faktu, jo, në e ki mire ka se ata ishin Kosovar? Po. Jo, për mua është mes Kosovës. Po, po besoj që për shumicën edhe prej neve ka qenë të kështu ajo loj. E kemi konsideru thjesht si një Kosovë. Pasi që edhe 5 lojtarë Kosovara aty po. Atë ishte goditje dhe neki. E neki na ti kemi... kemi edhe... Do me pa në pje energjike, djek të pjetë energjike, apo të këto produktet hohe, një trend, një produkt Kosovar me... Prodhim vendur dhe të tëtë. Edhe me shpëndarën të kontarë dhe punguar, na kam befasu me nga shijet që janë tepër të veçanta, dhe që personalisht komentu që janë produktin i huj, po që i bën edhe Kosova kësi produktet mira, nuk nuk ta kështë marrë men, ja. E, neki, për qëfar mund t'ju shërbejt, lutem? Se për një energy në rolin, drink, pëse jo, pa të në... E kamarierit, edhe gjenë ta. Falimi derit shumë, falimi derit shumë. Pa, gjenë të orëna. Falimi derit. Ashtë mund t'a japim... Me i komplimentu, falimi derit shumë. Ta qonin shpe bashkë me zonë. Këtë produkt e kom provu, edhe mu i me thonë që është jasë zakonisht e mirë. Jom adhuru si prodhime vendore, tash e 19 vite vëbohet. Pri vitit 1999 në blej vetëm prodhime vendore. Kështu që këtë firma që ka prodhojnë Kosovë mirë, do të kisha dash të them që ata janë heroj të vërtet këti vendi. Patriotizmi sot bëhet me i ble prodhimet vendore, nuk po patriotizm sot me marë qiftelin veç, po është tamam. Me i ble prodhimet vendore, me i fuqizu kompani tona të cilët po investojnë po hapin vende punë. Kjo është e veçanta, kjo është e veçanta, është nëse pim kafe apo qaj, me marë një copë, me vendosë mbi, po filloka që ta shkryet, tavullohet edhe po vind ajo aroma si kur me pjek në aty për aty. Kështu që ne kina po kalujem tek pushimet vastur operatori është një mbështes një një këti emisioni që është jashtëzakonisht pak i impact, ne kemi kryu edhe një plazh të vogël. A fillimisht si po duket kjo improvizim, do shta i rërës kësu edhe... Unë e përpa kështu desh, valla dhe më rezitë që të. Në që është edhe në zeti, gati jemi. Po, edhe në zeti dhe më rezitë, kështu që... Na se kena shumë problem, a? Po. Në ti mujna më rezitë. Na mund, dhe mi. Kjeta, ti pak ma problem, next po... Next time. Jo, unë e kom qenë, unë e po presë prapë me shumë. A, pa, a? Me orken. Pa, në super. Në gjithë, në fort pak për pushimet, je tek, qëndrë tek malet, tek deti. Deti.
Deti, definitiv, a? Pushimet... Unë jam zakonisht tek mali, kështu që nuk gjej shumë shok. Që kanë një dajtë preferenca. Te preferenca një, kryesisht është deti. Prej fëminis na jemi rrit me det. Do me thonë, prind të regojnë që kur kemi qenë, do shta një muaj gjysë më doko që unë e kur kam qenë, një muaj gjysë më kanë qu për e të parë në det. Edhe ndo shta aty ma kanë lonë pikën. Edhe krejt jetën na munduemi me shfrytzu maksimalisht për me shfrytzu pushimin e det. Nuk do me thonë që nuk vizitoj edhe vende, nuk eksploroj lloj-lloj vende, që s'kanë edhe det, kryesisht Evropën. Po nëse vendoset në atë pyetjen tonë mes detit edhe mes malit, 100% jam deti, 0% jam për mal. Kështu që ato nuk e kam shumë. E, për mi pa qytetet, historitë dhe vendet tjera, atëherë muj me fol gjatë. Muj me fol gjatë çka që shtek, ku kena pa, që kemi pa. Fillimisht po mbesim tek deti, pasi që edhe formati i emisionit tonë është do të të krijojmë mundësi edhe njerëzve të tjerë, do të të me uthu, me eksploru, me pa, një emision edukativ. Niki, ke uthu shumë, po, sigurisht, edhe cili vend është atë kalonë mas shumë t'i përshtypje edhe prapë kështë dashtë me shku? Jemi të folë gjithmonë për Bregdet. Ta shtu i përshtypje dhe detin edhe vendet tjera, vetëm një 5 vjetë të fundit i kom vizitu mdukët dikun 87 vende, pa i shkruj të vendet rajonale, do më tonë. Pa i marë pasu që edhe Selanikun pekim. Po, pra se s'pi bojmë për hesop këta. S'pi bojmë për logari. Do më tonë, dikun në 87 vende kemi vizitu mrena 5 viteve, që është një numër tepër i madhë. Këtu hynë edhe Evropa, këtu hynë edhe Bregdeti. Sa i përket detit, nëse flasim për plazhe dhe për det dhe për uj, për zalt, Meksika e ka një uj tja zakonshëm, Cancun, kur kom qenë, edhe ka një plazh, nuk e di, zalin e ka shumë dhe bardh, edhe detin e ka një ngjyrë tjetër në krahasim me vende tjera që kam qenë. Normalisht, jugu i Shqipërisë është tepër i bukur, është, s'kem që ka flasim, është prej detnave ma të bukur që kemi pa, po, nëse flasim edhe për plazh, atëre nuk bon me mu dhe Greqin. Greqia e ka një det tepër të mirë sidomos në pjesën e Alkidikit, ku shkojmë shumë shpesh, jashtë zakonisht shpesh kjo atje, e ka detin shumë të mirë, po, në gjyren e detit e ka në gjyrë tjetër, do më thonë, kështu që Dubai është okej është, po nuk e ka ndo një det, me thonë, ku me diqka, është vendi si vend është super luksoz, po nuk e ka plajë, nuk e ka diqka, me thonë, të mjetë që të lenë ndo një përshtypje. Jo, Cancun. Cancun i mesin e këtune, nëse i kësha qitë në Peshore, plajë i Cancunit është jashtë zakonshë. Është jashtë zakonshë, me të vërtetë se e kanë dikun, nëse zgaboj, Meksika, në Cancun po plazë, e ka dikun një 12 km komplet, i thojnë hotel zone, që është një zonë pakës ma e sigurët në krahasim me zona tjera, edhe në komplet hotele super luksoze aty, edhe ato më kisha mujtë me bequ, do me thonë, prej vendeve që me të vërtetë ja vlenë, dikush nëse do me shku me pa, ja vlenë me shku me pa atë pjesë. Meksika më përgjithësi thonë që nuk është bashkë sigurët në pjesën downtown, do me thonë, në pjesën e qytetit, mirë po në hotel zonë andej, është ma e kanqme. Unë një pyetje që zakonisht mësafirve i këmbon, kur të njësën e arroni diçka, ndoshta puna që për veti i arroj dhe elemente kryesore, të të sanë të vogla që duhet me i pas me veti, edhe bashkë ato nuk i kam. Kështë që shpesh ndodhë që bagajit në bushet me roba që për atë sa rrëndë është asë njëhe nuk i vesh. Vetëm këthejen që ashtë të që edhe këthejen prapsht. Ma dje edhe habite se kofirë është bëhe edhe maj madhë. Ma shumë kilogram ka, kështë të nuk e ble. Të ndodhë dhe të pykjën farë vakije. Viteve të fundit unë kom një fat që unë s'mirë dhe ma të sene heq. Shumë mirë. Kështu që mirë të zona, me krejt ato punë. Edhe ma mirë. Unë e veq e baj, po fjerim, do më thonë në me kur gjunë, në minë në shpe. Atë fat e kom, do më thonë mirët edhe me detajet ma të vogla, mu i me thonë edhe me brushën, të e me mirët. Mirët edhe me gjdo sen shka. Detajet do të të ma të vogla dhe elementare që anë. Elementare që s'mirë dhe me kur gjunë. Unë e vetë me baj, po fjerim, ato e di, që duna me e bo. E fatë mirësisht unë nuk mina, edhe gjithmonë i kom sen, aty nuk kom vrejtje, se është fakt që njeri mund me arru,
kur nisna në për rrugë, gjithmonë mendoj a i ku marrë paret me veti. Edhe pasaporta. Tjerat... Dy gjanat kryesore. Tjerat s'ka në kryo shumë i sakë. Për ndryshe tjerat, mu i mi harru në gjithë paren edhe pasaportën, mu të paren e kam. Po, që do dy ati marrë, tjerat dhe me harru s'ka derë. I kemi do përgjithësit në shta, të thimit. Në shuam shumë këtë moment, falenderoj edhe për këngën, e për projektet e tua jemi prapë kënej, që që ne të falenderojmë shumë. Falenderit shumë qëmtut. Inshallah dhe ju kaloni sa ma bukur këtë verë, në këtë plasht të bukur. Po, nëse nuk kemi mundësi me shku, ne këtu kemi me bo. Sigur, se djellin e kemi kështu me ndryshim. Vetëm edhe në teti, po në më bëndë. Sigur. Unë e masë po kom mundësi me shku, që që po mu ishtë në më ardhë jashtë emisionit. Absolutisht, jemi se ardhë. Kemi bo Maldive. Në qëfar të kohë. Shumë falenderit. E kemi falenderit shumë. Unë shpresoj që prapë të qeni një këmë të barë për 4 kandidatët që ne do t'i kemi shumë shpejt. Një, dy kandidatë janë nga jave kaluar, sepse ta kanë zgjedhur Antalin dhe duhet t'i kalojnë 3 etapë, i kanë mbetur dhe 2, se dhe 2 kandidatë 3. I njemi me ta pas pak, faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi. Atëherë jemi rikthyer shikues të nderuar pas një bloku publicitar këtu me mua dhe Orkin. E po i presim 4 kandidatët tanë, të cilët janë Pleurati dhe Arifja e edicionit të kaluar, sepse kanë me kalu edhe një etapë. Pastaj do të shkojnë pikrisht në vendin që kanë zgjedhur ata në Antalja. Ftojmë në studio Pleuratin, Arifën, si dhe Kaltrina dhe Ilmia. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, për shëndetje. Pleurat, Arife, a keni mujtë me pushu këtë javë? Po, mirë. Po, mirë. A i keni ditë prej ekranit gjitha pytjet, mandej? Po. Shumë ma letë në shpe. Ma letë në shpe, apo? Si ishin reagimet, nëse ju kanë po? Mirë. Të mirë, a? Dikon kritika, dikon lavdota. Po, edhe hajtë me i kalu edhe faza tjera. Po, Kaltrina, Ilmia, jenë kandidatët e reja, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Në uthëm me mua, ju keni mundësi me zgjedhë 3 kategorit të uthimit. Nuk e di, Pleurat, ju keni vendosë që të mbani Antalja, nuk keshë një tonë nga Antalja. Sëpse keni mundësi të ndrimit, do të thëtë, destinacionit. Në beteni... Në Antalja, po. Sto i keshë në Antalja. Besnik Antaljës. Bravo. Fëlluqa, të që atë du. Okej, mirë. Kaltrina, Ilmia, ju jeni 2 shoqe jeni me zvete. 3 kategorit kemi Durrësin, Antaljan dhe Dubajin. Dubaj. Dë shoqe duaj të shpojnë në Dubaj. Atërë kam përshme që kemi me i po edhe një herë se ku destinacionet. Edhe për me undzit edhe njerën, ne me luftu ma shumë pse duhet me shku në Dubaj. Dubaj u ofron gjithë shka, Antalja po ashtu. O dhe Durrësi që kemi afer i ka të gjithan. Sepse është një hotel fenomenali cili ofron gjitha pushtet. Dy opcionet e para i kemi vizitu, kështë që mbetet me pa Dubaj. Ju dy opcionet i keni vizitu, do më thënë. Durrësin e Antaljen i keni pa majerë, kështë që Dubajin është destinacion i radhës. Bravo! Dhe të t'i dini që 4 etapa duhet kaluam për me fitu Dubajin. 4 etapa për Dubaj, në qytet shumë i mirë. Sukses e forca vajza, gjithashtu forca edhe për juve Pleurat dhe Arife. Ju tash me keni kalu një etapë. Do të kaloni dhe këtë, po dhe të tretën, që që... Shpresojnë. T'jemi shumë real në këtë përqedje. Ok, bravo. Ja pra, e kemi Premium Beach Hotel në Golem. Kjo hotel është shumë i mirë, për gjithë ata që donë me vizitu, i plëcon krejt standartet, gjenë ta komplet, ojës ta mamë sigur të hotele që ofronë Antalja, apo në për Dubai. Ja, e kemi Antaljen. Pleuratit të Larifës që e kanë zhjellë. Po, hoteli fantastik, ma Antaljes veç kuletën nuk duish me marrë me veti. Edhe ashtu vasturi, po qëtë ata që e fitojnë e jep falas, edhe Dubai, natyresht. Kaltrina po entuziasmojt prej ndërtesës më të lartë në botë. Kështë po më duke jetu e pa me selfie vetë në fotografi para Shadervanit.
U thonë me mua, një emision i cili po jep mundësi të gjithëve ata të cilët kanë dëshirë që të u thonë dhe të fitojnë një pushim gratis. Mos harroni të aplikoni dhe të bëheni pjesë pra emisionit U thonë me mua, mjafton vetëm të dërgoni SMS si dhe nga një foto dhe të bëheni pjesë e jona që të zgjedhni kështu destinacionet ku juve t'ja u marr mendja me shku dhe ku ju doni të u thonë pra. Mirë, do të fillojmë me fazën e parë, e cila përfshin gjithsej 5 pyetje. Gjitha pyetjet janë me e vërtetë dhe e gabuar. Cili do që është më i shpejtë sigurisht që nëse është përgjigja sakt, atëherë do të fitoj, po në rast se përgjigja është e pasakt, automatikisht do të bartën pikët tek kundërshtari. Të keni kujdes, sepse duhet të jeni vërtet të shpejtë. Kështu që para se të filloni, provoni këto shihet hohe, janë me shije unike, janë dhe për gjitha moshat, gjithashtu Sherbrone dhe Melange, të Magnum dhe Minex Fertix, dhe në fund gëzoni me një shpërblim nga pastur operatori. Pyetja e parë për 4 kandidatët është kjo. Biskotat Hohe kanë formë 6 këndëshe. E vërtet, apo e gabuar? Gabuar. Janë rëmullak. Qash këndë? Do më se sa i provut. Mirë, kanë formë të rëmullak, vetëm paketime është në... Qash këndë? Bravo. Bravo. Vasha, a peshe? Mirë, se po dhe zërdita po... Vjojmë me pytjen e dytë. Anglishtja është parakush që të flitit nga të gjithë pilotët e fluturimeve ndërkombëtare. E vërtet apo e gabuar, Leurati ishte më i shpejt në prekjen e gongut. Mendojmë që është e vërtet, që anglishtja duhet të jetë parakush për pilotët të flitit. A je i sigurt, Leurat? Për shkak të marrëveshjes me, domethënë, komunikimin me stjuardesët, ose kur ka ndonjë problem, zakonisht nëse është një stjuardeske shtetit tjetër, atëherë dhëtë me ditë anglesh për më pas komunikim. E vërtet. E vërtet. Këtja tre. U ka Altrina e ndë veç e ka po pytjen. Komptari Olandës ka luet në mësut i finalin në kupën e botës, futbol, po nuk ka rritu që të fitoj. Atë, e vërtet apo e gabuar? Komtore apo Londis. E gabuar? E gabuar? Ju thoni e gabuar, por në këtë rast... Unë ju sugjeru që para prakesht lexohet pyetja e pasaj të prekët. Vesh kur djeni tepër cigur të shtypit gongu. Po 5 pikët i adhat pleuratit. Kësa herë s'ka problem. Se vesh pëllim, ishtë të më nëtët. Se është e vërtet, pra. Ka qenë finalisti e 3 kampionateve botërore, Holanda. Pytje 4 është kjo. Novela njohur e Jules Verne titullot rrëdhë botës për 84 ditë. Hajde, Kaltrina. E sakt. E vërtet. Po më dojnë e vërtet, pëse? E kom po filmin, kështë që po më duke që është. Edhe romani, edhe po. 84 dita? 78 dita. Po më duke të asë njërë njësjenin këtë përgjitët s'ko përgjitë. Ejo, rrët botë është për 80 ditë, po Kaltrina ja dha 5 pikë pleuratit, prapë. Kështë shumë mirë, bravo. Kaltrina kujdesë unë mytë e të dhonë pikë prej shpisë, kështu që... Bravo, Kaltrina. Êshtë rrët botës për 80 ditë, jo për 84. Minus 4 ditë. Apo doni të ashtë me ndru vendin? Ja, ja, mirë, si doni, si të ndjeni rahat. Vjojmë me pyetjen e 5 dhe pyetjen e fundit për fazën e parë, pra të këti edicioni U thonë me mua. Mamma Mia, filmi me të cilin luan Meryl Streep, është realizuar në një ishull të Greqisë. Fjala për filmin e ri. Meryl Streep. Se kena po. Nuk për jam në sigur s'ke dija se dhe fjala. Se dhe fjala ma është në persona, është me ma ku shkru pak. Është film shumë që është bo, është komentu gogja.
Jo, nuk e kam pasur. Jo, nuk e dini, mirë. Yeah. Po mendoni që është në Greqi. Bingo. Genda, s'ka për duatë, a japin vërtetet gabume. Jepja ti, hajte. Se po njën keq. E vërtet, pra. Pa ishte me ishëllin kopelos, ndërsa herën... Për para, filmi parë i këti të mëngjerimi, i gjerimi parë është në ka qenë në Kroatësi. Mirë, kemi arritur tek faza e dytë, po para se të filloj me fazën e dytë, unë dua pakës me shku me publicitet, edhe kthehemi shumë shpejt këtu në studion tonë me mua, Urkin edhe 4 kandidatët tanë. Hej, jemi në Udhëto me mua emisionin, i cili është emisionin po ju jep mundësinë për të udhëtu falës nga Vastur Operatorit me një pushim në Antalya, në Dubai, apo në Golem, në një hotel super të mirë, po keni mundësi që të udhëtoni edhe në përvende tjera, vetëm a jeni ata që e merrni hartën dhe qitni gishtin. Këtu po dua me shku edhe definitive do ta keni ato centralizuar. Para se me qit të gishtin në hartë, atëherë duhet me apliku edhe me ardhën studion tonë që me qenë edhe pjesë e emisionit Udhëto me mua, që ti shfrytëzoni dhe ti shijoni këto vende pra që ofron operatori Vastur. E për gjithë ata që nuk ju dalin parat, krejt deri në fund me pagu udhëtimin, ju të kredit është një mundësi e cila ju jep në çdo agjencion, domethënë që operon me Vastur operatori, ju jep mundësi me shku edhe në agjencion dhe nëse nuk ju dalin parat, ju të krediti për 5 minuta ju jep mundësinë, ju ushton parat, pastaj ju i ktheni natyrisht po me 0% interes. Që është një mundësi e mirë nëse s'ju dalin parat. Fantastike kjo. Shkoni ku doni. Ka ju te kredit. Pyetjet me 3 opsione të dashur kandidat janë me ABC që ju keni besoj tashmë letrat për para, keni një pyetje? Por pyotje? Nuk keni me përdor gongon. Genda ju, që që jeni ma t'lik të. Në keni nga 10 pik, edhe nuk i qoni pyetje tek njëri tjetër. Nuk i transferoni tek njëri tjetër. Që që jeni t'sigur. Po e qëlluat mirë për ju, po e nuk e qëlluat jeni rahat. Pyetja parë me 3 opcione është kjo. Atër, slogani i pjesë së suksesshme energetike Magnum është Explore your world, explore your brain, apo explore your power. Kam përshtypje që e keni për para pjen. Edhe? Explore your power, Magnum, bravo! Exact. Nuk ishte ma letë, mos besoj që e kini pas me i hajtë. Pyetja dytë. Pony Express ishte shërbim postar që kryhej për mes e kurudhës anijave apo kuajve. Po e prejcim dhe Kaltrinën, s'poshku me Ilmien. Kaltrina, është kjo përgjigje juar? Ju me ndoni për... Sot jeni gati. Ju me ndoni për së. Për së. Ku i latë anijet, që jemi në plazë, dhe me thënë që anijet të nuk shkelin. Ose nuk i ankorojnë. Tu njësë pej poni që është kali vogël poni, aty edhe lidhëm që është për kuajve. Edhe ka qenë transporti poni. Jo. Me kalit vogël së kam që është. Po. është e kuajve. Është e përgjigje në nëse, pra. Pani një logik me pyetjen, pas taj përgjigje në keni cikur. Ne kemi cik disa herë që edhe përgjigjet e pyetjeve janë brenda pyetjes. Që që vetëm me pas kujdes. Dalim pak tek mjekësia, në pyetja të rejtë, edhe pyetje që... Edhe po besoj që kjo është, do shta, një pyetje që gjithë ne e dim. E kemi kalu, edhe e kemi kalu, edhe po. Vjojmë me pyetjen e tretë. Çfarë është varicela? Varicel, i thojnë në frangjisht. Një pjatë me pasta, këngë korale, apo virus i lisë ujit. Si i thonë varicelës në frëngjisht? Varicel. Nga që je dhe frëngjisht falës, e? Pa. E shqiptok edhe mirë. Varicel, mësjë. Ja, si? Ty palë pa frëngjisht? Pa.
Po, ju? Nga 10 pikë të dy ekipet, bravo, është virusi lisë ujit, ndryshe dhe lija e... E vende. E vende, që që kemi kalu, pak të më e pojë, për juve nuk e dim. Bravo. Pyetja 4 tek faza 2 dhe kandidatët kanë marrë tash atë entuziazm, po më duket se keni dalë në vijet e juaja. Bravo. Katrina Elmi është shumë mirë. Është vetë fillimi, natyrisht. Pyetja 4 të fazës 2, kështu që kemi edhe fazën e tretë dhe kemi kohë. Në francez. Ok, një lidhë shmërin të shta pasi që gjatakt. Po, edhe është absolutisht që gjë që e parë që në bjendë në mjendë është revolucioni francez. Po, në këtë rast... Në vjekë është. E 100 vjetëve në mes të Anglisë dhe Francës, është lufta 100 vjetëve, që që... Përgjigja sa të ka qenë nën A. Hajë për shumë të pyetja 5, mami, se 4 ta pas ka qenë e fështirë. S'pas ka bo pyetja 4, të lërë një farë. Informacion shtesë, natyresht. Në Qishull gjendeni nëse jeni duke u larë në plazhin Waikiki. Hawaii, Maldive, Seychelles. Waikiki? Seychelles. Këto tre emra kanë plazhet shumë të mira, edhe na e kemi sjellë këto. Kemi marrë pa nga Hawaii... Njërin për i tyre këtu i kemi. Po, pak, po kemi marrë njërin nga... Pak nga Hawaii, pak nga Maldive, pak nga Seychelles, edhe në fund e kemi bo vesh një. Ama nuk gëzoj me tregu. Jo. Cëllat herë, pra, mos i të trijat, një tjetër do të mungona. Që që një tjetër po mungona, ma qaj që po mungona është... Maldive. Për këtyve trijave. Ja shikonë se qëfar plajit bukra. Plajit Waikiki, unë kam përfime që e kene në të gjohë. Shpim nga geografia, pytje hershme, shmë fjona dhe gjimnas, ka përshypje, në mund tjetë mësënë fillore, keni pa dhe... Se keni pa vesh dokumentarët ndryshme pa tjetër ka qenë. Është një vend shumë i famshëm. Faktikisht këto qytetërit janë shumë të famshme. Qytetërit njerëzit i kanë në ëndër për t'i vizitu. Ka dhe për tyre që kanë qenë. Ka dhe natyre që kanë qenë. Sigurisht. Po, Waikiki. Sa më të lartë atje. Kemi përgjigjen për juve, qifti? Atare, kemi një përgjigje A dhe një B. Tash, për mu, tash nuk e di se cilë është sakta, po për mu, Katrina dhe Elmia e keni mirë ju, Maldive, sepse Maldive t'i kemi këto, ju mirë e keni. A që ju po thoni që e Hawaii, Seychelles jo, bje nga mundësit. Hawaii, Waikiki, Hawaii? Pse kjo lidhë shmëri? Waikiki e dim që është në Kosovë. Po tek. E këtë fjallën për këtë markën e... Po tek. Ta ka një. Në të skujim e së. Waikiki... Hamëncim, hamëncim, Hawaii. Hamëncim, është do më të njeri prej 6 plazëve plazhve kryesore në kryeqytetin e Hawaii-t, Honolulu, dhe është e saktë. Po ja u donë qitit. Vijojmë tek pyetja e 6 në radhë. Në cilin vend zhvillohet ngjarja në komedinë e Shakespeare-it Nata 12?
në Rom, Greqi apo në Iliri? Rom, Greqi apo Iliri? Më të në dhomi mu, ju jemi mundësi për të thuë në gjitha vendet ndryshme të botës, në përmjet vastur operatorit, të veç juve kreshke duhet është. Mjafton vetëm të aplikoni pro, i kemi edhe numrat e telefonit, dhe të vini këtu të jeni pjesë e misionit U Thome Mua, kështu të gjithi destinacionit që ju kërkoni të vizitoni dhe do t'jeni atje pro nga operatori vastur. Nëse ju kujtojt në ata 12, më thënë, në Prishtinë ka qenë se vesh keni mund me vizitu teatrin, me shkun teatr, keni mund me pa. Po edhe në për qytete tjera, më këti nësë është dhënë, po. Kemi, vajza? Kemi përgjigje? Nuk kumë bizni, edhe po ja qëlluat, mirë po ja qëlluat, s'ka si problem. Pikët nuk shumë. Nuk do t'i jep një pikët. E kemi nën A, Romën dhe Greqin, pra nën B. Vesh opcioni tret nuk ka shku ndërmend. Jo, hiç pa kalit. Kur... Jo. Hiç kur gjo. Zakonisht botimet e Shakespeare-it në Rom. Po, po jena më shumë për Greqi. Kresht Iliria është për Greqi. Aty kusht për i shkon mendja, kret për ju dalin përgjigje. Që gjenë në vazhdimësi, aty ku nuk të shkon mendja, i beni aty se aty po duke se po dalin. Mirë. Bukur shumë. Vjojm te pyetja e parafundit, që është edhe pyetja e 7, pra, jemi akoma në fazën e dytë, na ka mbetur edhe një fazë. Për më pas se kush është fitues i këtij edicioni të emisionit U Thome Mua. Atëherë pyetja numër 7 është. Noma, me pronar René Recepin, i zgjedhur si restorani më i mirë në bot, viteve të fundit gjendet në Oslo, Amsterdam, Kopenhag. Noma. E kene dëgju, René Recepin, është parë dhe në përmedje tona, ka dalë dhe më thënë emri ti, është paraqitur emri ti, një prej kuzhinjerëve më të mirë, po edhe me restorante më të mirë që ka. Oslo, Amsterdam, Kopenhag. Ose ndryshe thënë Norvegji, Hollandë, Danimarkë. Se këto e në krye qytetet, po... Me ju lecu pak. E bët nëzet, se edhe restorantu, edhe ushimi i René Recepit, do një menat të shmenë. Edhe kushin një ku ka shqiptar ma shumë. Ku ka më ma nëzet, ku shkonë. Ku ka shqiptar ma shumë. Ku, Pleurat, Katrina, ku? E keni përgjigjen? Hajde, Katrina. Bravo! Manë po një përgjigje, bravo, në Kopenhag. Kopenhag, ka përgjigje e sakt. Po pra ndaj po thëmë aty, nuk për shkormendi, aty po dalin përgjigjet. Me hamendime. Shkojmë tek pyetja e fundit, jemi akoma në fazën e dytë. Pyetja e tetë pra. Qëfar mund të mbjellim në një pedi? Patate, orez, apo misër? Saj, pedi. Tash na me këthy kështu pedi, do më thëmë, pedi, une pedi për gjithin. Se këthejmë pak shqip. Do më thëmë, nuk është e tjilë, po na po e këthejmë qështë po na ka qefin edhe. Qëka mund të mbjellit? Ju jeni për, po e lëmë për gjithë, po flasën kështu e këtë regu për pak për gjithin. E kemi përgjigjen në më bëvë, dhe më të për orizin jene. Se, bash orizin? Orizin mjellet në vende ku ka dhe uri, dhe më thonë në pas lashti. Që që patatja dhe misre zakon ishtë në bjellet në dhe në toka tona. Që që në hamen sëmë që qatë të më të më kam. Jo? Te di që uta pjesa ku mjellet orizi që duhet me qenë gjysë metre uj, minimum. Dhe më thonë, faktikisht janë fisha me teraca dhe janë karakteristikë kërësisht në indjen e largët. Pra ndaj për të themë, nuk e shpërduat logikën që nga fillimi, aty ku se o mërë të mendja, aty ju dole juve përgjigjet. Orizi! Orizi, pra, orizi, e cakt. Ta kështë ditë prej fillimit me... me liju kështu, definitivisht pas këtë pas me dalë e kandidatën matë sukses shumë. Bukur shumë.
Kemi arritur tek pyetjet pa opcion, tash ju duhet ta abordoni gongun, edhe këtu prap kujdes, sepse 5 pikët duhet shkoni tek njëri tjetri. Ama agenda ka diçka. Para se me fillu me fazën e drejtë, unë e pe di që me nxis po pret me fillu edhe me pa se kush është fituesi, edhe pikët, po ashtu, po na po shkojmë pak marketing dhe kthehemi shumë shpejt këtu në studio. Unë vegjen të jemi këtu, në emision e thonë e mua, emisionin si të pojë mundësi që të shkoni në kudo në përbot, dhe ne me neve janë 4 kandidatë, Pleoratit dhe Arife janë nga java e kaluar, të cilet po kanë zgjedhur Antalian. Dhe do ka betur edhe një etapë, pra edhe një fazë. Nëse veç dalin sonte të fitues, nërkash Kaldrina dhe Elmia kanë zgjedhur 4 etapë, dhe këto kanë zgjedhur Dubajnë, sepse na thanë që në fillim të emisionin, sepse Dubajnë dhe Antalian dhe Kolemin i keni parë, më kanë qenë pika, i keni vizitu, kështu që Dubaj mbetet ëndër tjetër për të realizuar edhe për të parë se çka fshihet në të vërtetë aty. Pyetjet pa opcion, tu keni nga 5 pikë, pikët mund t'i kalojnë njëri tjetrit dhe ta përdorni gongon. Dhe pyetja e parë është. Cilin qytet italian e ndan në mes lumi Arno? Arno. Në cilin qytet italian e ndonë në mes lumi Arno, pra. Venetian. Të është fjala vetëm për Itali. Lumi Arno. Keni dëgju për Arnon? Besoj që po. Apo është e vështirë? E vështirë nuk është fare, po... Ta unë një pak, nga gjimnazi, apo kohë ka kaluar shumë. Që kam përgjigje? Pra, ju... Si duket Pleurati edhe Arifja, nuk kam përgjigje. Katina Elmia? Jo, s'kemi përgjigje. Të do më tonë pikë nuk marin, por që... Në besin të të të... Aty ku jeni? Aty ku jeni. Mirë? Qytet lumi Arno e ndan qytetin italian Firenze. Sa shumë është dëgju Firenze? Shumë. Është dëgjuës. Një informacion më tepër. Shkojmë tek pyetja e dytë. Në cilin objekt mund t'i shosh Mahfilin, Mihrabin dhe Minderin? Kaltrina. Gjami. Bravo, e sakt. Mija patë një përgjigje shumë të shpejt, pashtu dhe shumë të sakt. Vazhdim kutë e kemi pytje për më të të? Ka tituar nga se e dini shumë mirë këtë pytje. Përgjigje në fakt e dini se pytje në se dini. Në cilin muze ruhet Mona Lisa? Teorati ishte shumë i shpejt. Në muze në Luvri. Ku? Francë. Ku sa këse ishte Francë? Paris. Bravo. Bravo. E sakt. Në Luvri, të Paris. Ta bugur dhe genta e thotë që është frëngjisht folëse. Do të mësej frëngjishtu në qivurke. Se e di që e ke kështu... Po, në flasë frëngjisht. Në flasë sa mirë sa ty, po. Me ngellë në rrugës, ngellëm. Ajo e ka rëndësi. Pyetja e katërt. Dhe e gjenta këtë marit të dhe në fundit, pyetja e katërt është. E shuajme edhe pyetjen e katërt. Qëfar fatkecije natyrore e kishte goditur Shkupin me 26 korek 1963? Ka qenë tërmeti mëj shkatrim të orë që ka ndodhë në Shkup. Ka pozë që ka tjetër? Njëmi e 70 njerës, njëmi veta kanë humbër jetën, 3.000 e lëndu dhe 90.000 kanë gjerë pak. Edhe tafër mi ka atyë që kanë dhejë. Edhe tafër mi të mi ka atyë anë anë që kanë dhejë. A, do më thënë juve pas keni lidhe emocionale, andaj dhe ishte përgjigje shumë e shpejt. E vërtet, ka qenë tërmeti. E sakt.
E sakt, në në atë vetë, po, 26, korrek. Dhe pyetja 5. Dhe e fundit, pra, për fazën e fundit, të misionit u tho me mua është... Qëfar kompani janë Christie's, Sotheby's dhe Bonhams? Aty ku të qojmë, për shembol, me ishit, pikturat, veturat... Janë të Anconde. Anconde. Se ke shtypa ta? Jo, më shtypa. E shtypje Katrina ta shë para. Jo, në shtypa, pa se... Ja, ja. Katrina? Anconde. Po. E sakt. Bravo. Bravo. Katrina i mje. Leurat dhe Arita. Shumë faleminderit për prezencën. Qojmë nëse sa pikë i keni, sepse po që se keni arritur të fitoni. Pikës do t'ikim. Do t'a keni edhe një fazë për të fituar Antalja. Vajza, edhe ju nëse keni fituar, do t'i arrini edhe tri fazat të tjera. Tri etapat të tjera të këti emisioni. Do t'qojmë tani e se cilët janë pikët. Ekipi Vajzave pra ka 50 pikë, Leurati dhe Arifja ka 95 pikë, që do tëtë do të vazhdojnë edhe në etapën tjetër, pra. Ju kam betëm vetëm edhe një dhe për fituar Antaljan. Bravo, qitit. Ndryshe Katrina, edhe i mje jeni të misë ordura edhe herave tjera të aptikarni dhe të benit. Të dëshironi jo. Të bëri pjesë e u thome mua. Faleminderit që vini. Grand Media Entertainment.